A keni ju një objektiv se me sa mandate, mbase do fitoni mandatin e katërt? Me më shumë se asnjëherë tjetër. Se sa do jenë, do t'ja u themi rrugës, kur të jemi shumë të qartë. Është duke u punuar edhe në këto momente që flasim për të finalizuar këtë dakordësi. Ne i qëndrojmë dakordësisë në parim që kemi dhënë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Zhurmë e madhe në media dhe në publik për tërheqjen e Partisë Demokratike të Sali Berishës nga qëndrimi anti-Rama në parlament. Nga vendosmëria e tij publike se do të rrëzojë Tiranën, u kalua në marrëveshje apo siç dëshiron Gazmembardhi ta quajë atë dialog. E ndërkohë nga ana tjetër, Edi Rama nuk ka ndryshuar asnjë qëndrim, madje përkundërzit duket më i vendosur në rrugën e tij. Vetë kryeministri ditën e sotme ka postuar qëndrimin e tij në lidhje me këtë gjoja marrëveshje, ku Partia Demokratike e Berishës se ofroi, e mikloi dhe më pas e sakatoi politikisht. Është thënë disa herë se Edi Rama për herë mbetet 10 hapa përpara opozitës, duke fituar sa herë zhvillohen zgjedhjet politike apo vendore. Por, le të lexojmë reagimin e Edi Ramës sot. Ndër të tjera i shkruan: "Të gjithë idiotët e dobishëm janë sulur socialeve dhe kanaleve për të thënë se pas kërkemi ngulltitur çfarë kemi thënë dhe po bashkëpunon kemi me non gratën. Pse jemi dakord që sipas kornizës së përcaktuar nga gjykata kushtetuese të miratojmë komisione timore brenda kësaj kornize. Por ne këtë e kemi thënë dhe stërthënë 10 herë, qysh se refuzuam të miratojmë kërkesën për të ngritur komisione timore jashtë asaj kornize. Dhe nëse deputetët e kuvendit që mbledhin firmat për të ngritur një komision hetimor e bëjnë kërkesën brenda asaj kornize, ne s'kemi as të drejtë, as arsye dhe as mundësi që ta refuzojmë. E kurdo herë që kjo ndodh, votajon është sigurisht pro. Mirë po, çfarë ka këtu për të vënë kunjën përveç nevojës për të helmuar publikun me akuza dhe shpifje krejt të pabaza mi demek, pazari me nëngratën, i cili thjesht nuk ekziston. Edhe për komisionin bipartizan të reformës zgjedhore, e kemi thënë prej disa kohësh. Nëse nuk pjedh asgjë veç sherrit të shamatës së tyre deri kur të mbyllet afati, do të mbyllet edhe komisioni e kjo punë do t'i mbetet kuvendit, ku po nuk u arrit ndonjë mirë kuptim për ndryshime të ligjit dhe s'ka numra në sallë për të votuar ndryshime, do të shkojnë në zgjedhje me ligjin që kemi. As edhe për këtë nuk kemi ndryshuar ndonjë shëndrim apo mendim. Atëherë ku është ky pazari dhe ku hyn nëngrada në këtë mes? Nëse ata do të digjnin parlamentin ka ndërtuar mendje dhe duan të rikthehen në punë, ne as nuk i pengojmë dot. As nuk duan t'i pengojmë të reflektojnë, madje përkundërzi, na vjen mirë që ta bëjnë. Kjo është e gjitha për ne dhe ne jemi ata që ishim, aty ku ishim, me apo me ato qëndrime që kishim, jo sepse është gabim të ndryshosh qëndrim, por sepse në këtë rast nuk ka asgjë për të ndryshuar në qëndrimin tonë. Çuditë që nuk e mësuan dot që Partia Socialiste është gjithnjë 3 hapa përpara dhe në fund të gjitha xhirot bosh përfundojnë po në pikën ku nisin. Përfundojnë ndër të tjera kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ndërsa dje pas deklaratave të Gazmembardhit se po bisedoj me Partinë Socialiste për zbatimin e kushtetutës nga anë e mazhorancës, pa kush e hëngri to fjalqin për kushtetutën. Por në opozit filluan sheret dhe mes deputetve të grupit Bardhi Berisha, sepse një piesë mbetet për të vazhduar me protesta në salën e parlamentit dhe në bulevard kundër kryeministrit, ndërsa një piesë të lodhur nga kjo betej pa bereqet, duan që të arrijet një marveshje me Partinë Socialiste që të dalin nga ngërqi parlamentar. Sepse kështu nuk përprodhojnë politik, por vetëm shernaj. Nga ana tjetër u ndje keq edhe Lul Zimbasha dhe grupi i vogël afër tij, sepse menduan se Berisha po dakordsohet me Edi Ramën me anë të Gazmembardhit. Edi Rama mjeshtërisht i mikloi në kërkesat e tyre grupimi Mbardhi Berisha. Nga ana tjetër ndërseu grupimin e vogël me vul në xhep të Lul Zimbashës që të nxirte në opinion demokratët se Berisha po bën bazar me Edi Ramën, gjë që krijoi pak kënaqësi në radhët demokrate, të cilat nuk besojnë më se çfarë po luhet në prapaskenë. Atë mobilizim të pranueshëm dhe paksa eufori kur Gazmembardhi dhe Agron Gjerkmarkaj shkuan te kish kryeministri Sali Berisha, u ashkërmoqi Edi Rama me një lëvizje dinake brillante duke e ofertuar. Natyrisht jo vetë direkt, por lëshoi grepin në liçem me pak kujt të opozitës dhe kapi krapin të cilin e rrëzullon në ajër me grepin e tij, duke lënë edhe pa atë ujë që ka mbetur në liçenin politik të Partisë Demokratike. Kur vetë Edi Rama thotë se jam 3 hapa përpara Berishës dhe Partisë Demokratike, në të vërtetë ai është 30 hapa përpara, sepse ndryshe nuk ka se si shpjegohet që akoma është në pushtet si kryeministër që 11 vitesh, e që duket se dhe zgjedhjet e vitit 2025 nuk ka asnjë shans që t'i fitojë opozita. Edi Rama duhet rrëzuar, por pyetja është kush do ta rrëzojë? Ata që e kanë shkatëruar Partinë Demokratike në 400 copa dhe tani po mbledhin kockat e shpërndara të Partisë Demokratike nëpër Shqipëri. Kush do ta rrëzoj? Sali Berisha që ka afro 400.000 vota, ndërkohë që Edi Rama ka mbi 800.000 vota.
Kush do ta rrëzoj? Gazmen Bardhi që synon një parti demokratike moderne, por që nuk e besojnë më në partinë e tij, se mos ka hyrë si kali Trojës për të marrë partinë e Berishës. Pra kush do ta rrëzoj Edi Ramën nga opozita? Agron Gjakmarkaj, që mbetet intelektual dhe properendimor me ide futuriste për një parti demokratike larg në gradave dhe një kandidat për kryeministër, e jo nga ata që kanë vite në partinë demokratike që kanë bërë balt përpara shqiptarëve. Kush do ta rrëzoj Edi Ramën nga pushteti? Lulzim Basha që kanë mbetur me një çet me 5 vet, më thoni ju pra se si mund të fitoj opozita. Kjo opozita dhe sikur të hape siç ka nevojë shoqëria, i duhet së paku 3 vite që të binde të mobilizoj qytetarët, dhe ata që nuk janë as me Ramën, por dhe ata që nuk janë me Berishën. Ndaj dhe për drejsh, Edi Rama është me të vërtet 3 hapa për para opozitës. Dhe imagjino hapin e madh të kryeministrit që i bie sa 10 hapa të Partisë Demokratike të sotme, e cila është e përçarë dhe pa energji. Editoriali Koha Jonë.